الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Allah në madhreshëm e falenderojmë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, salatu dhe selam i dërgojmë. Në Ramazan jemi në ligjëratën e 13 në komentimin e surës El-Kahf, ku kemi arritur te ajeti i 29 i kësaj sure. Në ajetin e 29 Allah i madhreshëm thot: "Wa qulil haqqu min rabbikum." Thuaj se e vërteta është nga Zoti juaj. Në ajetet paraprake, Allah i madhreshëm e urdhëroi pejgamberin alayhi salatu wasalam me dy urdhra. E urdhëroi me lexu Kur'anin, e urdhëroi me bë sabër, tash pe urdhëron me një urdhër të tretë, ku po i thot: "Tregoju njerëzve se e vërteta është nga Zoti." Domethënë adresa e vetme ku gjendet e vërteta është vetëm ajo të cilën e ka shpallur Allahu në Kur'an dhe përmes pejgamberëve në sunetin e tij. Wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin, ka thënë Allahu i madhreshëm. Kush kërkon të vërtetë tjetër përpos asaj që Zoti e ka shpall, do thotë ajo është e refuzuar dhe në botën tjetër do të jetë prej të humbërve. Do thonë adresa e vetme e kërkimit të vërtetës është vetëm ajo të cilën e ka shpallur Zoti. Dhe po ashtu, kjo e përfshin edhe se kjo e vërtetë nuk është as magji, nuk është as shpifje dhe nuk është as mësime që kanë pretenduar mushrikët se pejgamberi alayhi salatu wasalam këto mësime që po na tregon me të i ka marrë nga priftërin të asaj kohe kështu me radhë. Thonë, kjo është e shpallur nga Zoti, prandaj në këtë ajet në pjesën tjetër të këtij ajeti thotë: "Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur." Kush do le ta besoj dhe kush do le ta mohoj. Do thotë, pasi që Allah i madhreshëm i tha pejgamberit alayhi salatu wasalam sqaroja njerëzve të vërtetën dhe tregoja se e vërteta e vetme është kjo që ka ardhur nga Zoti. Tash po thot, lajmëroj këtë njerëz që la ikraha fi din, nuk ka dhunë në fe. Me imponim kërkan s'doj me bën besimtar ose musliman, ose me besu këtë vërtet që Allahu po ta shpall. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Kush do le të besoj dhe kush do le të mohoj. Të vërtetën e keni para duarve tuaja, ka të bejene rushdu min al-ghaj. Domethënë e vërteta prej të kotës është dallu. Tash mbetet juve me përzgjedh se apo doni me përzgjedh dhe me ndjek të vërtetën e mos përblyn botën tjetër, apo po doni me pasu të kotën dhe të pavërtetën edhe mund të shku botën tjetër. Kjo ndërm vëllazën, kjo forma që ka përdorur Zoti, faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Kush do le të besoj, kush do le të mohoj, nuk është për më na dhënë neve në lirinë e besimit. Qysh kemi ide në kohën e sodit që s'ki nevojë më përzi mu çka dush besoj. Ja, kjo është një formë kërcënuese që Allah e përdor në Kur'an. Sikurse arsimtari, Allah të takon shembulli më i lartë.
por me kuptu se çka kemi për qëllim me këtë formë që e ka përdorur Allahu në Kur'an. Arsimtari kur të thonë nxënësa, ndesh mësoni, por vetë e keni, nuk është duke ju thonë që të lirë jeni, ndesh mësoni, mos mësoni, të lirë jeni, këtë jeni të barabartë, këtë keni një rezultat ngjajshëm e kështu me radhë. Ja, po thotë të lirë jeni me përzgjedh, mirë po pastaj rezultati në fund dallon. Edhe Allah i madhreshëm këto po thotë, ndesh besoni, ndesh mos besoni, por vetë e keni. E tash pastaj po na tregon Allah në vazhdimsi të ajetit, inna a'tadna lidh-dhalimina naran ahata bihim suradiquha. Po na tregon Allah se çka ka qëllim me këtë përzgjedhje që po na lë neve njerëzve në tokë. A me pasu të vërtetën, a me pasu të kotën. Çka po thot Allah? Inna a'tadna lidh-dhalimina naran. Por ata që ja kthejnë shpinën të vërtetës, edhe e pasojnë të pavërtetën, kemi përgatitur zjarr. E hatha bihim suradiquha. Do të thonë zjarr i cili i rrethon ata. Është si një muri që i rrethon dhe s'kan kanë me jamojt. As kanë ka me ik, as kanë ku me shku me gjithë strem. Janë të rrethuar me zjarr. Pse? Se kur të është paraqit e vërteta, t'ja ke këtë shpinën edhe nuk e ke besu. Ashtë e kjo. Pra Allah i madhreshëm këtë ajet për na tregon që kjo formë që shpëthot Allah, kush do le të besoj dhe kush do mos besoj, nuk është për me na lënë neve të lirë në këtë botë, mirë po na thot një kërcënim. Kush do beson, mirë po shpërblim ka në botën tjetër, dhe kush do mos besoj, ka kërcënim në botën tjetër me një zjarr i cili do t'i rrethoj ata nga të gjitha anët. Pastaj Allah po thot: "Wa in yastadhithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi al-wujuh bi'sa ash-sharab wa sa'at murtafaqa." Allah po tregon gjendjen e këtyre personave të cilët ja kanë kthy shpinën të vërtetës, të cilën na ka treguar pejgamberi alayhis salam dhe kanë ndjekur të kotën. Po thot kur të hyjnë në xhenem, kanë me kërku ndihmë prej Allahut. Çfarë ndihme? Kanë me kërku ujë. Nga se llahtaria e madhe e asaj dite, në cilën do të dënohen me zjarr, e do të ushqehen me pemë të zekume që është shumë e errët, nuk do të kërkojnë diçka tjetër pas ujë. E Allah po thotë do t'i sjellim ujë. Po çfarë uji? Yughathu bima'in kalmuhl. Thot ja sjellim një lloj të ujit që i ngjason për shembull këtyre xeheve që janë të ngorta, çfarë temperature e lartë do të me pas për mushkëri ata. Pra temperaturë shumë e lartë. E po thot që ky ujë e ka arrit temperaturën e sikur çfarë xeheve të cilët i nevojitën në temperaturë shumë e lartë për mushkëri. Që thot yughathu bima'in kalmuhl yashwi al-wujuh. Do me thonë, posa ta afrojnë të ftyrat e tëre për me pi, ftyra e tëre do t'i bjen ujë, për nxehtësisë së madhe që e ka ky ujë. Do me thonë, atë ka nevojë për ujë. Mirë pa Allah po thotë, po të sjellim ujë. Ta pranojmë kërkesën dhe duan tonë. Mirë po ky ujë tash nuk i ka cilësitë sikur të kësaj bote, që kimu fresku me ta, mirë po e ka një cilësi që po ta afrosh te goja, më njëherë ka më tra ftyra që tuj Allahu na ruaj. Kalmuhli yashwi al-wujuh bi'sa ash-sharabu wa sa'at murtafaqa. Allah po thot sa pije e keqe që është kjo. Pra më një njeri më thon për një pije që është shumë e keqe, koxha duket e shtir, para më Allah kur thot se sa e keqe është kjo pije dhe sa vend strehim i keq është kë në të cilën ndodhen këta njerëz. Për çfarë arsye? Nga se kur është paraqit e vërteta, këto nuk e kanë pasu, mirë po ja kanë kthy shpinën. Është metodologji kuranore ndërmjet vllazën që Allah i madhreshëm posa ta përmend gjendjen e banorëve të xhenemit më njëherë e përdor, do të thonë gjendjen e banorëve të xhenetit. Do thonë i përdor dy anët e kundërta. Çka po thot për ata të cilët tash e kanë pasu të vërtetën? Do thonë e kanë pa çka është e vërteta edhe e kanë pasu. Po thot Allahu innal ladhina amanu wa amilus salihati inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Ndërsa ata të cilët e kanë besuar të vërtetën, kanë bërë punë të mira, na kur nuk ja hupmi shpërblimin dhe përmirëve. Allah po thot ata të cilët kanë besu. Çka i bën me besu? Me besu me zemër, me shqiptu me gojë, edhe me reflektu që ky besim në vepra, me praktiku me vepra. E ky besim nuk do të thot vetëm me besu Zotin. Qysh e keq kuptojnë shumica e njerëzve ku thotë un jam besimtar se e besoj Zotin. Ky besim përfshin edhe çdo send që ka lajmëruar Allah dhe pejgamberi alayhis salam. Nëse një njeri thotë e besoj Zotin, mirë po dyshon në ato që ka lajmëruar Zoti, ky njeri nuk quhet besimtar. Thon, ka besuar Zotin, ka besuar Allah dhe çdo send që ka lajmëruar ai dhe pejgamberi alayhis salam, dhe cilësia e dytë kanë bërë punë të mira.
Thonë ka lidh imanin me veprën e mirë. E për më çujt një vepër e mirë, çka kemi thonë, duhet mi plotësu dy kushte. Kushti i parë është me pas sinqeritet dhe kushti i dytë më kanë e bëme për ashtu siç na ka lajmëruar pejgamberi alayhis salam konform traditës së tij. Në qoftë se një vepër ka sinqeritet, mirë po bëhet jo sikur që e ka bëu pejgamberi alayhis salam, e vepër nuk pranohet. Mirë po në qoftë se një vepër bëhet çashtu çysh e ka praktikuar pejgamberi alayhis salam, por s'ka sinqeritet, nuk pranohet. Thonë këto dy kushte janë kushtëzohen për më çujt një vepër e mirë. E në qoftë se dikush e ka pasur të vërtetën, ka bë punë të mira, çka po thotë Allah? Inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Ne kur nuk ja hupim shpërblimin vepërmirëve. Kur nuk ja hupim shpërblimin atij që ka bë vepra të mira. Çka do të thonë deri në vllazën kjo? Ndoshta në këtë botë e ke bën ai punë që e ke harru. E ke harru, i ke bë dikujt një punë sa do e vogël që të jetë kon, ndoshta s'ja ke vënë fort mendin që kjo ka më të gjetë belen ditën e gjykimit. Mirë, po mund të mendohet që bash çaja punë më bën sebeb që më shpëtu nga zjarri i xhenemit. Pra kur nuk e dihet, faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara. Kush e ban një vepër sa një grimc të vogël, Allahu nuk ja hub shpërblimin për çet vepër që e ka bën. Prandaj, domethënë çdo punë që e ban e për Zot se ka më të gjin. Në qoftë se njeri nuk ta dhe, Allahu kur nuk ta hub shpërblimin për çat vepër të cilën e ke bën. Pastaj çka po thot Allahu? Po thot ulaika lahum jannatu adnin tajri min tahtiha al-anhar. Sikur që tregoj ata të cilët e refuzojnë të vërtetën, e pasojnë të kotën, kanë me hinë xhenem. Edhe e tregoj një pjesë dënimit të tyre që do të jepet të pijet ujë i vlum. Tash nga ana e kundërt, ata të cilët e besojnë të vërtetën, tha kanë me hinë xhenet, apo? Tash po i tregon vetëm disa shpërblime që do t'i jepen vepërmirëve. Po thot ulaika lahum jannatu adn. Këta të cilët e kanë pasur të vërtetën, kanë me hynë në xhenet, cilat do t'i zotërojnë këtë xhenete për gjithmonë. Është interesant, Allahu ulaike e përdor për emrin, domethënë për emrin dëftor për larg. Kemi dy lloj për emra, për ngat, kur ti thosh dikujt na këta edhe ata. E Allah po e përdor këtë shprehje për xhenetlit ata, për ta treguar pozitën e lartë që e kanë te Zoti. Sikurse për librin, dhalikel kitabu la raiba fi. Ky është libri për Kur'anin që nuk ka dyshimtar. E ka përdor shprehjen e për emrit dëftor për larg. Kur'ani gjendet afër durve tona, po për shkak të pozitës madhe që ka, e ka përdor për emrin dëftor që e shpreh largësinë. Ashtu kjo. Edhe këtu po thot, këta do të kenë xhenete të përhershme. Këtu i kemi dy dobi. E para do të kenë xhenete të përhershme, që do thotë do të jetojnë përgjithmonë ta. Edhe e dyta, përderisa do të jetojnë përgjithmonë ta, ato të cilat do t'i zotrojnë xhenet, do të zotrojnë përgjithmonë. Këtë bënë dërë më vllazën, sa do që njeri ka pasuri, sa do që ka të mira, veç frika se po i hub, ose veç frika se ka me vdekë ka milion, mjafton për mos me ndjet ambëlsin e asaj që zotron. Ashtë kjo, po dikosh është milioner, mirë po veç kur ta kujton se ka mundësi me vdekë milion krejt, i dhëcuhet pak ajet që është duke jetu ose është duke e shiu. Dërsa ai që hyn xhenet, çdo send do ta ketë për gjithmonë. Edhe kjo, domethënë, është shkalla më e lartë e shijimit të kënaqësisë. Pastaj Allah po thotë tajri min tahtiha al-anhar. Nën këto xhenete rrjedhin lumej. E në një sure tjetër, në surën Muhammed ajeti 15, Allah i tregon llojet e këtyre lumejve të cilët ndodhen në xhenet. Kemi lumej nga uji, lumej nga qumshti, lumej nga vera, edhe kemi lumej nga mjalta. Pra këto rrjedhin poshtë domethënë këmbë të xhenetlive. Pastaj Allah i madhreshëm po thot yuhallawna fiha min asawira min dhahabin. Këto xhenetli kur të hyjnë xhenet për shkak se kanë pasur të vërtetën, domethënë do të zbukurohen me byzulë nga ari. Do të zbukurohen me byzulë nga ari, që kjo është domethënë ky zbukurim vlen edhe për gjinin femrore, edhe për gjinin mashkullore. Edhe pse në këtë botë e kanë pas ndaluar me meshkujt mos zbukuru me ari, në botën tjetër do ta kenë ndaluar, do ta kenë të lejuar. Për këtë pejgamberi alayhis salam çka ka thonë, një ditë e ka kap mëndafshin me dorën e majt, arin me dorën e djathtë, edhe ka thonë, këto janë të lejuar për gratë e umetit tim, mirë po janë ndaluar. Në hadithin të cilën transmeton Ali ibn Abi Talibi në Abu Dawud. Ka thonë janë ndaluar ari për meshkujt e umetit tim, mirë po në botën tjetër, për shkak se kanë duruar, kanë pasur të vërtetën,
Allah do t'ja bëj të mundshme që të zbukurohen me ari. Pastaj çka po thot Allahu i Madhreshëm, wa yalbasuna thiyaban khudran min sundusin wa istabrak. Po ashtu do të vishen me rroba nga mëndafshi të cilat e kanë ngjyrën e gjelbërt. Allahu i Madhreshëm këtu ka bërë bashkimin mes kënaqësisë së syrit dhe rahatisë së trupit. Thot Ibn Kaimi, ngjyra më e mirë që e qetëson zemrën dhe e kënaq syrin është ngjyra e gjelbërt. Dhe po ashtu rroba më e mirë dhe më e rehatshme për trupin është mëndafshi. Andaj Allah po bën për xhenetlit, domethënë bashkimin mes kënaqësisë së syrit dhe rahatisë së trupit, ku do t'i vesh me tesha nga mëndafshi dhe ky mëndafsh do të jetë i ngjyrës së gjelbërt, domethënë i shkallës më të lartë të bukurisë dhe të rahatisë. Pastaj në fund të ajetit çka po thotë? Fi alal ara'i ni'ma thawabu wa hasunat murtafaqa muttaki'ina fiha alal ara'ik ni'ma thawabu wa hasunat murtafaqa. Këta xhenetlit kanë qëndrim të mbretërve, janë të ulur në këlltuçe të zbukuruara të imase. Dhe nga këto domethënë këta janë duke shiu një shpërblim jashtëzakonisht madh dhe sa vend qëndrim i mirë që është kë. Pra më nderon vllazën në xhenet ti shiu kënaqësitë më të mëdha. Në rahatin më të madhe, s'ki as mërzi, as brenga, për shkak se e ke pasur të vërtetën, në çdo momente ti ulën këlltuçe, kimi pa banorët e xhehenemit që nuk e kanë pasur të vërtetën për të kotën. Çka kanë më thonë? Çish ka thonë Allahu i Madhreshëm në surën Araf, "Wa nada ashabun nari ashabal jannati an afidu aleyna min al-ma." Para më ti shkallën më të lartë kënaqësisë, duke i shiu kënaqësitë, banorët e xhehenemit që nuk e kanë pasur të vërtetën, kërkojnë një pikuj. Krahasoj tash. Ti tu kënaq, ta na kënaqësi të shiu, me lloj shmëri të kënaqësive që syri si ka pa, veshës kanë dëgjuar, mendja si ka paramendu, pramnaj tu kajt për një pikuj. E fidhu alejna min al-ma o mimma razaqakumullah, qalu inna Allaha harramahuma ala al-kafirin. Na hedh në bili pak ujë ose diçka që ka furnizuar Zoti, ti di këshyra ato në televizor. Ti u thua atë Allahu ja ka ndalu këtë për juve. Qashtu qysh keni bë hajgare me neve, tash na bëjmë hajgare me juve këto, edhe ju shikojmë sikur në televizor. Prandaj nderuar vëllazën, kjo botë është e shkurtë, është kalimtare. Allah i Madhreshëm kur të tregon etapat e zhvillimit të njerit në barkun e nanës, po sa të thot, keni me lind më njerë thot, thumë me ba'de dhalik le me jetun. Nuk thot, pasi që të lindni, keni me jetu, keni me vdek. Thot, si të lindni, keni me vdek. Çka i bja kjo? Për shkak që është e shkurtë dhe kalimtare kjo botë, aq shpejt kalon sa që nuk ja vlen me cek. E tash për çet shkurtën, a ja vlen me hek në atë botë për një pikuj? Nuk ja vlen. Për këtë arsye do të më përmbajt vërtetës, edhe në qoftë se na kushton me çdo çmim, do të më pagu të kësaj bote, nga se botën tjetër na pret rahatia absolute dhe e plot, ku lutem Allahun e Madhreshëm të na shpërbej. Subhanakallahu bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.